Njani u im mrena ashtu. Jam të vut në pak. Nak. Tak jam të gjoj. Roje daj. Watch out! Marked a location. Rëqët e marë. O, ja, ku pas ka. Ja, në marë ishte. Që këna në lëqo. E që është po binë? I got supplies. Nështë ta kanë hecë me. Ka shpëtohu. Dënak. Të në nëzë në. I po njësë poshën sajde, që një është kaj finish. Për la. Që qëto? E shputa shaku. Po njësë që sajde dhe... Që shala në këtë finish. Kate Florin. E shputa, me shputa. Ka? Edhe njona ka me. E të është Shto. Marked a location. GG. Awesome. We are Au qki number kraj që ka 1. shumë i mërë. Për edhe marrë më qki kraj.